Shukar alenamente në një pjengjedicje për Romanici, presidenta Vjos Osmania një ceremonie le paripaski bishu Panj Besha e Masakrako, Anibari Krushova, kjerje ka inauguri për muzeesko, një kuno sartromali për situn rezultati e sakrificako e Albanjune populaciako. Avdive amen inauguri nao muzei ko va në neto je kuno peljari për pigodio viktime, numai si to cea ciutne gardianja vașo generație cola caven pala la mende. Acava si to palo so si to atesti pe decisi pesco amare colectivesco vaște garava cea cipe, mari pesco, trumali pasco dignite tesco amare temesche, mari paschi crimia te genocidi cote sine resipe cidipe, Albaniu ne kosovake populația cu cotaro regimi Miloševićesco, nije kverna ovela purano, naka čovate roda ka je autorija tiklion Anglo Hako, vakjerge je kosovaki presidenta Osmani. Oi va kjerge ka jo muzei e mizorjune si to jek testamenti kapituljengo e historiku ne pudea kotaro palo no maripe. Numai ko maškar vakti, bršipe masakrako anibari krušate i tikni i peljarge pigodi ini ošernuno je pdkesko memni i krasnići. Ova kjerge ka vdive, peljargiona pigodi dušelu sarandu trin bi bange civilija Albanjune, Кола бруталуно му дарделе котаро криминалне форце Србјуне, пемиље е њашеле њавардешта е њато. Англо бишу Панџ Берша, Саранду Шов, джене е фамилија ко Беришан и Сухарека масакрисала на Оленго Керкотро геноциде Србијаке режимеско. E presidența Kosovakije prekalijek postijeni socijalni rafin Facebook, hraminde kaj ini mai pare sine duk kotare bah, bijelo sarde je kje kotoresko je dženengo je familija ko Beriša. Kotar akaja masakra čelali violca pere čavea gramosi taj širete garavdile taj atestinde o brutaliteti e srbijake kriminalne režimesko. Ano rodi pehakesko respektiva šo viktime taj familije na katrajnine nije kver vakergjolano penđaripe. Prekale presidenca hakova šo viktime taj parnaripe ovi pesko je našal deđenengo je violenca si to resipe piravdo. Situaci siguri paskija në vrlë rëguno Kotor, Piravgjolo, Tovel, Tenzionime, a je kavakerja direktore Kosovake policijako Gazmet Hoxha, trelo raporti pe Angli Komisije vašo siguri pasku pučipe taj garavipe. Direktori e policija kolje pargja o incidenti Piravdono Vrdlorik, taj teroristiko na atako je bišu štarto septembreja kote Ačilo Mudardo o policija Frimbunjaku. Ovini lje pargja nesave o vipja maj pare kriminalu ne trujala kava berš, deš tave vtavrdeštaj efta pešel, vakjergja o hođa. Ovlje pargja ini nesave o vipja pare kriminalu ne trujalo dujmiljete bišu trito. Sinemen bajari ipe kotaro bišu jekano bišu enja o vipja mudari paske. Violenca ni familija e bahtasine, teljari ipja trujala kava beš, deš tave vtavrdeštaj efta pešel, vakjergja o hođa. Turkija pikuinge Kosovanu sah faze temeskela čaripasko specijalunu ani umale garavipaske ta i siguripaske, a je kadeklaringja ministre garavipasko i u Macedonci trujali je gbešipe šefeja e departamentesko vašo ledi ipe Turkija kja vrune ministreja Omer Nafis. Macedonci bahtakjergja e Turkija kje generale vašo sah pikuipja. Džikana motavgija gatisaripe vašo avutno piravipe akale pašutne ljedi pasko maškaro duji tema. Ko maškar vakti generali kotare Turkija ljepargija kaj olesko tem sakoja ver ka pikuina le Kosova ano resipe strategija kje resipjengo. Ministri Avrune Bukengo Gjelal Svečla tëj trin deputetje vetvendosjakje kola kuzindile vašo fërdipe a Svenge Gasesko anë Kosovako Sombeshipe pe 2000 deshok toto deklarisale bivangje. Sërkajo Svečlja ini deputetja Drita Miljaku Sali Zjuba taj fitore pacoli vakjerde kaj našonena peste bange. Deputetja Pacoli motavgja kaj kjergjano peripe e dendela fesko kova dengja sar deputeti. Palo so akuzime na aksidentinde o bangipe penjarle kaj andralo dendo vakti kotaro krisi šajte kjerer mangipe vašo cidipe e akta kuzako taj mamuipe provengo.
Kosova ko reprezenti pasko timi ano futbal i arat kela dujto amali pasko kelipe ano Budimpešt mamu e Ungaria kava kelipe ka transmitting jo lan oretaka. Kosova ko reprezenti pasko timi ano dueli e Hungaria avela paloviđe i piano piri peki Armenia. Kelipe kava piravdilo Anglo trindive. Kosova i june rakiate sinele palono kelipe Anglo dueli e Hungaria ano je kumal kote akana bikendile sakovi peske etikete. Atmosfera no kampi e dardanjengo sito šukarnite i sito no optimisikune vašo kelipe taj pozitivno rezultati. Amali pesko kelipe maškare Hungarija taj Kosova šrdela peora dešu enja taj transmiting jola ekskluzivno je ano RTK. Biripkani organizacija baš ve primjeno kala dive Ramazanosko, a ne fušku Sovaki komuna žutingija šel familije Habaske paketjence. Ano mase ke solidaritetesko taja žutipe je ke javeresko e resipeate naken, a kava mase ke šukane kondicijenca re familijenge kolenge sine mangljardo a žutipe, e biripkani organizacija baš ve primija žutipea, kotare je kuna Arabijak Emiratija, organizacija žutipaski. Anglone se vedive ani fuško sova žuti sale šel familije e habaske paketjencar. Ne kemi port në vëshën që kësa i rodha do më thonë me qenë se jemi në park të mujtë shrejtë Amazonit që me organizatën bashkëve primi në përkërej të sharia qariti të vimë dhe të bëjmë një aktivitet humanitar këtu në mesin tue. Të marë parasysh dhe thonat kushtet në cilat jetan komuniteti këtë vend kemi port në vëshën me që kësa i rodha të shpëndojmë disa pako ushqibonë. Jemi në muajin e bekuar dhe besoj se aktivitetet nuk do të dalin, ky është vetëm fillimi i këtij muaji çaj. Sakt, me të vërtetë ky është vetëm një fillim i mbarë që ne të fillojmë mirë këtë muaj çaj, që të gjithë së bashku të kemi për të ushqyer, domethënë që të fillojmë iftar dhe sefyret në kohën e duhur dhe gjithë me sofrat plot. Organizata ju ka aktivitete të tjera ndër vite dhe punon i ndihmon do të thotë nevojtar që kanë nevojë. Po, saktë, këto aktivitete kemi zhvilluar në vazhdimësi dhe po vazhdojmë që t'i zhvilluim. Një për aktivitete para kësaj ishte edhe aktiviteti në fushën e shëndetësisë, ku komunitetit këtu i patëm përkrarë me disa kontrola mjekësore dhe disa barna që i patëm shpëndarë disa muaj me hertë. Cili është mesazhi ju drejtuar banorëve apo njerëzve në nevojë? Që t'jetojmë gjithë së bashku në kushte gjithë sa më të mira, të bashkëpunojmë dhe të përkrahim njëri tjetrin në vazhdimsi, që gjithë së bashku të arrijmë të kemi të mira të dhe të gëzojmë gjithë të mira së bashku. Faleminderit dhe urime këtu. Faleminderit gjithashtu urime edhe juve, dorë Zoti shihim prapë gjatë muajit me aktivitetet e radhës. Sërsi prekalo meteorologia vdimu në sama i sine panglo, kote diveske temperature resle gjipe dëshu duj Celsius i anu mashkare divesko. Numaj të haraju kërgjolo atovel, ververut në sama i kote o diveske temperature ka resen, kote ro dëshu pan gjipe dëshu efta Celsius i anu mashkare divesko. A kalasin e divune në vipje për romani qipe, në kipa qëve në ma republikune e serviseske programjencer.